Zëvendës Kryeministri Begjet Pacolli tha zërit Amerikës se çështja e veriut Kosovës nuk zgjidhet me dhunë dhe se bisedimet janë rruga më e mirë. Ai erdhi në Washington pas një vizite që bëri në Azi, ku siç tha, ka marrë premtime nga tre vende për njohjen e shtetit të ri të Kosovës. Zoti Pacolli tha gjithashtu se ai nuk ka vendosur ende nëse do të kandidojë apo jo për zgjedhjet presidenciale, për cilat ende nuk është saktuar ndonjë datë fikse. Ai u intervistua në studiot e zërit Amerikës nga kolegu ynë Ilir Ekonomi. Kosova është duke biseduar me Serbinë për çështjen e menaxhimit të kufirit. Dhe këto bisedime vazhdojnë për arsye se Serbia kërkon natyrisht statusin e vendit kandidat për në BE, pra përpiqet të siguroj këtë vend. A mendoni se do ta siguroj dot statusin Serbia javën e ardhshme? Un do të thoja se është fat që ne diskutojmë, kur diskutohet, kur bisedohet, atëherë dhuna po shon dhe nuk e nëvitet askujt dhuna në Kosovë, ne do të bisedojmë, ani se edhe tema tani është pak delikate që dikush mundet me mendue një menaxhim, nuk dikush. Menaxhimi i përbashkët i kufive është një gjë jo e re, nuk ka filluar në Kosovë, ajo është aplikuar çdo kur në Evropë dhe edhe ne do të kemë atë, është shumë normal. A biseduhet tani para kandidimit të Serbisë në Unionin Evropian apo mbas, edhe kjo nuk ka rëndësi. Kosova është deklaruar se është e aftë që të përballoj bisedat dhe tani jemi këtë duke bërë me një perfekcion shumë të mirë. Ama kritikët thonë se këto bisedime ndihmojnë Serbinë, ndërsa Kosova nuk përfiton nga këto bisedime. Cili është mendimi juaj? Çfarë përfiton Kosova? Unë duhet të largohem prej çfarë do paragjykimi. Nuk ka paragjykime. A i ndihmon Serbisë apo jo? Pse edhe nëse i ndihmon Serbisë, pse jo? Ne jem drejtuar drejt civilizimit, drejt një Evropë të bashkuar dhe është mirë që të shkohet me hapat shpejt, përshpejtuar. Unë jam i bindur se bisedimet që është duke zhvilluar Kosova me Serbinë janë të vlerësuara nga komuniteti ndërkombëtar, shumë lartë vlerësuara dhe janë cilësuara si bisedime shumë kualitative dhe të nevojshme për tani. Kjo është me rëndësi për ne. Dhe unë jam i bindur se Serbia a do të kandidojë apo do të jetë kandidate për të hyrë në Bashkinë Evropiane, ajo duhet një ditë tani ose ma vonë duhet të respektoj një të drejtë ndërkombëtare që ka ndodhur në Kosovë, të respektoj realitetin e Kosovë, të respektoj dhe të njef shtetin e Kosovës. Dhe kjoja ditë do të vi. Unë jam i bindur se nuk duhet kem tani paragjykime, ta bëjmë ose mos ta bëjmë se po e ndihmojmë apo nuk po e ndihmojmë Serbisë shkon për para. Shpia jone për bashkët, si për Serbinë, ashtu dhe për Kosovën, për Shqipërinë dhe për rejonin, është shpia e madhe evropiane dhe aty jemi të drejtuar. Veriu është një çështje e rëndësishme për Kosovën. Çfarë zgjidhje propozoni ju? Sinqerisht është një problem që nuk ka filluar tani, ai ka mbetë, është trashëguar prej luftës së Kendej dhe unë besoj se është dashtë që të vi një ditë kur forca tona, gjithësisht kur institucionet tona të jenë prezente atje, është një gjë e mirë që ka ndodhur, që tani jemi prezent, ne kontrollojmë kufinin e Kosovës dhe kjo është mirë. Nuk jam mbështet i kurfar dhune atje dhe dhuna nuk është zgjidhja për verjon, për verjon është zgjidhje tavolina dhe bisedimit, këte që jemi duke bërë tani. Zoti Pacolli, në raportin e fundit të organizatës Transparency International, Kosova zë vendin e 112 përsa i përket korrupsionit dhe është vendi fundit në Ballkan. A ndjen qeveria juaj përgjegjësi për këtë? Qeveria e Kosovës është e betuar dhe i ka shpall luftë korrupsionit. Dhe jam i bindur se me kalimin e kohës ne do ta luftojmë këtë. Mirë po, nuk është një gjë që mundet të largohet prej tavolinës, ajo ekziston kudo në shoqëri.
Korrupsioni, rruga më e mirë e luftimit korrupsionit është përmirësimi i jetës qytetarëve. Kështu që qytetarët kanë mundësi të tjera të sigurimit të mjeteve jetësore e jo nga korrupsioni. Dhe jo mi bindu se kjo do të funksionojë. Dhe unë i lutem Perëndisë që çdo kush në Kosovë të mendojë se deri te përmirësimi i jetës arrihet jo me fjalë, por vetëm me punë, duke u ndërsitur. Zoti Pacolli, mediat në Kosovë, ditët e fundit, kanë paralajmëruar se në qeveri do të bëhen ndryshime. Madje shtënë se edhe ju mund të largoheni nga qeveria për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme presidenciale, ndonëse ato nuk janë caktuar. Unë është mirë kur flitet, është mirë kur mediat koncentrohen diçka, duhet ju thëmë, juve, personalisht, u përgjigjëm në mënyrë të shumë sinqertë, kemi bashkëpunim shumë të mirë me partnerin e koalicionit tonë, me kryeministrin kom kontaktoj rregullisht dhe kom bashkëpunim shumë të mirë, ne i koordinojmë gjërat së bashku. Dhe duhet ju them se nuk ka qenë asnjëherë tabu mbetja jo në qeveri, ose nuk ka qenë temë diskutimit për ndarje apo jo ndarje. Ne thojmë problemin njëni tjetrit haptas dhe deri tash nuk është fol për tërhjekje nga qeveria. Unë personalisht jam pjesë e kësaj qeverie, do të jam pjesë e kësaj qeverie deri te vendimi im, do të thotë çka do të bëhet, a do të kandidoj në zgjedhjet prezidenciale tashme apo jo, për arsye se edhe vetë kandidimi im nuk është i sigurt, unë nuk kom vendos ende, por shumë shkaqe nuk kom vendos për arsye se edhe familja, edhe vetë ndoshta planet jetësore, mirë, por nëse ndodh kjo që unë të kandidohem, normalisht do të bëjë në kohë caktuar, pa dhimbje, pa kokëqarje dhe pa e dëmtu këtë qeverinë, gjithsesi në mbarvajtjen e kësaj qeverie. Zoti Pacolli, ju faleminderit. Faleminderit edhe juve.